Në të gjithë gjatësim për 4.2 km të rrugës nga Uraj Dajlani dhe në Plepa, janë të të semafor të instaluar për normalizimin e trafiku të mjeteve dhe udhëtarve. Semaforët kanë shumë ko që janë prishur dhe askujt nuk i ka rëndë dërmën për riparimin e tyre. Rivënja në punë e semaforve është për gjejsi e bashkis e cila gjithashtu duhet të kujdeset edhe për sinjalistikën rrugore. Në orët e pasdites në zonën e plajshit, shtohet ndjeshëm numri i mjetëve dhe njerëzve që lëvizin në këtë zonë, ndërsa këta të fundit, shpesh dhe tyrojnë të kalojnë edhe në korsita auto për shkak të numri të malë të banorve në këtë zonë. Nga ura i dalani dhe në plepa, nuk është ndërtuar asë një mbikalim për këmbësorët, ndonë se duhet teksuar se kjo zonë frekuentohet nga qindra pushues në ditë. Për pasoj, kjo situat ka bërë që edhe aksidentet të jenë të shumëta. Pavarësish patrullimeve të pandër në këtë segment, janë regjistruar shumë aksidente një pjese konsideruar të cilave me pasoj fatale për jetën e qytetarve. Për gjësish viktima në këtë rast janë kalimtar të cilët e të kalojnë nga një njërane rrugës në tjetërën.